Sa i përket këngë, sa i ta ka përfshi zërin tënd në një këngë zërim shumë i bukur. Sensual shumë ke zërin. Jo, nuk e kam. Një gjë se kam zemra ime është zëri. Ti më thua çdo gjë? Po zërin, tash aty kishte dhe një autotune, aty nuk e di se çfarë ka bërë, po unë vetëm zë s'kam. Zemër, më mungon, ku je? Shumë bukur. Tani, ti e sqarove dhe më parë që më nojzën s'ki pas asë gjë, miq. Do i fishkollojnë, e di se nuk e di po thuhet edhe në Shqip. A ti vetëm, po jo, s'ka lidhje. Mund të bëj një bashkëpunim me Fretin tani që është sqaruar çdo gjë dhe ti ti jesh pjesë e klipit edhe e këngës në zërin tënd. Jo, ajo këngën, një këngë të re thua. Po. Po pse jo, dhe ishte bukur. Po një bashkëpunim mes atyre të dyve. Unë të them të vërtetën, unë kam shumë qejf që Fred të bëj një bashkëpunim me një këngëtar shqiptare edhe, nuk do të them emra, po një 4-5 vite përpara kur kishte nxjerrë sa këngë të tjera që kanë bërë realisht shumë hit, ka pas disa këngëtarë shqiptarë që janë i kanë shkruar për një bashkëpunim edhe kur kishim fol për muzikën, i thashë, më pëlqen shumë kjo, edhe më tha, ua, që di që këto dyja më kanë shkruar shumë kohë përpara, po unë i kam ndërtuar. Jo, nuk ishte ajo, po ka qenë momenti që unë tregun shqiptar nuk e synoja fare dhe nuk e njihja fare si emër dhe nuk kam fare kështu, thash, wow, këto janë super emra, prandaj nuk e them për çdo gjantë e bukur. Po. Sa i përket Big Brotherit, sa të ka ndihmuar Big Brotheri në suksesin tënd? Big Brother për sa i përket Shqipërisë ka qenë gjithçka. Po, të ka ndryshuar jetën plotësisht. Në Shqipëri po, se unë shikoj në Itali kam qenë personazh, kam bërë tiki-taka, kam bërë Sport Italia, jam kisha qenë më shumë e lidhur nga ana e sportit, pastaj kisha edhe atë figurën time si influencer, po që të ikësh në televizore, të ikësh në një program që si Big Brotheri ka qenë Big Brother 2-shi. Ka qenë Nami atë? Nami, është një gjë që nuk krahasohet dot me atë që kam qenë në Itali. Tani duhet të di si ka mundësi që ju gocat italiane keni kaq shumë sukses, jeni të mira, sensuale, keni humor. Unë e di ç'është ajo. Unë e zbulova. Po, më thuaj sekretin. Shiko, unë kam fut big, shiko, unë do të them edhe një fjalë pak të pisët. Ta them? Po, thuaje. Benjada, unë edhe Ajdi kur jemi fut, nuk na plaste fare. Për mendimet e tjera, se shiko, unë jam fund në Big Brother dhe thash, mo, që, unë mendoj, do them të rëtën, isha fund në Itali, mase do isha qik më e përmbarët, qik më këshu, se komu ku e unë Itali i kisha jetën. Tërkoma, kur fut është ti në Shqipëri, po më plasi mua, ku kam 7 ala, 3 kushuri, s'po prish gjithë shoqërin, punën time, gjërat ti kisha në Itali dhe atën, si thuet, filtrin ose qik përmbarët, unë në kamirë, se thash, mas si, daj. Që kisë në frega, që asin gjë. Ndërko, ma se e mendoj, se është edhe që karakterim, po fakti që realisht nuk isha fare, ishte se thash, okej, po iki, se va male, këthem një tali, barja. As gjë. Po, edhe Benjadën mund të ketë, nuk e di se nuk do të flasë për Benjadën ose për Ajdin, po mendoj që paka shumë edhe ato dyja. Se besoj edhe ti e kënë menduar, sepse kanë sukses, po të dyja. Është edhe ajo gjëja e mentaliteti se, për shumë bu, Italia i ka i shumë filtra, ka i shumë barjere, nuk kemi shumë frikë se që mund të shmendoj tjetëri. Për gjera, për ca gjera nuk është mirë, se realisht nuk ka një border fare Italia, po për zërët e tjera, po, jemi më të lirë shumë. Kushe ka performancën më të mirë, Heidi apo Benjada? Nuk e krajsoj do, të shi, unë Heidi nuk e njofë, nuk e kam djeka së mirë atëm, po për disa vite që kam parë më ka përqenë shumë, shumë dhe dira gjënare më përqenë, nuk e njofë, Benjadën e kam shohë që të shi, normali që unë do themë Beni, se e kam mund të themë shohë që jemi ngushtë, prandaj shdojmë që më tuash. Edhe ka qene para që e ka përreqenë, po, hapë si parin e suksesit i italianeve. Që të treja jemi shumë ndryshe, njëra tjetër, kemi vetëm atë një gjë që mase nuk kemi shumë, a nuk thët kjo gjë, a nuk bëtë kjo, mase atën se kemi, po nga në tjetër jemi tre karakterë shumë të ndryshme, dhe kur mua për shumë më kërën kërësua me Benjadën, dhe Benjadën që jeshtë një se themi, që neve nuk kemi farë njësoj. A vetëm e gjë që njërësit që imi njësoj, që për shumë mund të gabojmë sa fjale, këtonë? Po. Ajo ka qenë vetëm një gjë. Për shkak të italishtes, po, që e flisni kaq bukur, o sa bukur e flisni në Shqipën, e flisni shumë bukur. Edhe ti do ta konsiderosh televizionin për të qenë pjesë, sidomos edhe në pjesën e sportit siç ke qenë, ose në pjesën e showbizit. Edhe kemi bërë edhe një krahasim, si po flisnim për këtë fenomenin e
pse pëlqet kjo mënyra, se njerëzit i bën edhe për qeshur, po jo për qeshur, haha, edhe për tutallur, jo. Jo, e bën edhe kështu si gjë e këndshme, edhe kemi bërë krahasimin edhe me Belenin. Beleni kur ka ardhur në Itali, ajo i fliste si flasim unë dhe Benjada, shqipen, ajo fliste italisht. Sa i përket Olta Gigjarit, duan të din fanzat, vjen miqësia? Unë Oltën e dashuroj, adhuroj. Olta është, shiko, Olta është super femër, edhe kur del me Oltën kalon po. Po, është realisht super. Ben... Po, dhe është ku më morë është. Nga në një cep të mbrava e kemi. Avion me si angusht. Po, më pëqen shumë, dhe dhe shumë një rimi. Okej. Okay. Tani ka ardhur koha që të luajmë një lojë, sepse Vera është për Lojra. Unë e thashtë në faktisht edhe u trëmba. Pjesë është Vera është tequila. Dehe shpejti? Si ke deje? Me të qeshur, me të mërzitur, me të qajtmen? Atere, do them një gjë. Që se ta shika, jam kafsh me shumë erë me tequilan, ma duket vete se alkoholizata. Unë do të bëja një deklaratë. Unë, përveç fakti që jam shumë largë, çdo gjë që mund tjetë drogë ose këto gjëra, asë nuk pi duan, alkoholin e pi dhe shumë rallë, po kur e pi, që mund të të bëjt për shumë një rast, atje shocat janë vu. Për njërë në 3 muaj, 4 muaj mund të bëj, por nuk është një gjë që pije gjithmonë. Edhe faktisht jam edhe kundra ragazzi, mi raccomando. Mos pini. Jo, është vërtet. Mos pini duke pi shocin, e kupton? Tani do luajm lojën kur se kam bër. Nëse se ke bër, do thuash okay, nuk e kam bër. Nëse e ke bër, do pish një shot. O baba. Kështu që ti ke mbush, këto janë për 10. Jo, jo. Abash, abash. Do pi dhe unë me ty. Kështu që shpresoj që... Okej, për të dyja, okej. Për gjitho përgjigjen tënde. Për përgjigjen mia, po edhe për të tuat? Të tuat. Në regu. Ti mund të ngacmosh, po më shumë do të ngacmoj ty. Kur s'ja kam lexuar telefonin e të dashurit? Shiko, do them edhe një gjë. Jo, të bësh kështu, të lutem, është për fat. Si. Kështu dhe do shikosh në syrë, super. Po zhe pi, kështu. Vash. Është benzin, moj. Ka gjë. Okej, dhe me thënë, ja ke lexuar të njëherë. Prejdi, qa shkruan aty? Unë ja kam kodin, a i katimin. Okej. Jo, nuk kam pa gjë. Kur... Në fillim e kam bërë, po të shiste bëjmë. Kur nuk kam pi hashash? Jo, nuk kam pirë. Bravo. Për zotin, unë jam kundra... Shiko, unë jam njeri që... Pipitin. Unë jam njeri që kam shumë frikë bashkive, edhe nuk janë sa gjërat që s'dua t'i provoj.